Kishim koncert në Maldëzi. Uh-huh. Edhe unë isha me të njëjtën makinë, por nuk i jepja unë këtë radhë, ishte pronarja legjitime e makinës. Ndërkohë Sara vazhdonte me pasaportën e motrës së saj, se shkolla nuk ishte hapur, ishte vera. Por nëse Sara nuk u mor parasysh në atë moment. Shkojmë në kufi, edhe këta malazest, jo shqiptarët, sa më panë emrin, thanë hap krahun direkt. Ishte çdo gjë në rregull, kupton? Kjo filloi pati frikë se tha mos e kanë nga identiteti im, s'kishte lidhje fare. Isha koncert me grupin e Babastarsave. Vjen edhe makina e tyre më vonë, në më pun minutash edhe që më thot Geti, se i thash na ka thën ishte edhe këto arin makinën e ty. Po, ishin të gjithë, kishim koncert të gjithë. Aha, aha. Po, ata ishin në makinë tjetër, unë isha në makinë tjetër. Edhe i them që na than hap kraun edhe nuk na la policia edhe Geti, e ti gjithmonë e bën nga diçka ti. Shkoi e ktheun e këty në vatra. Hap kraun i than dha atyre. Të na vin me qenë kufiri. Malazis. Ngrit makina, të dyja makinat filluan duke kontrolluar, nuk e di për droga, nuk e di. I kishin spinu që kishin drogë. Tash ideja është që ne, me sa morën vesh, një lokal që ishte ngjitur me ne këto konkurrencat tipike e shqiptare, që bëhen, kishin spinuar emrat, me idenë që të na vononin dhe ne mos të arrinim koncertin, koncerti mos bëhej. Po tash kush e kishte qesën? Kush e kishte qesën? Nuk kishte asnjë qesë. A nuk kishte qesën? Po jo. Po pse ça jemi ne nga këta që pim kështu? Jo, jo, nuk është puna, kam dëgjuar që ka ca artistë që çojnë qese. Jo more, çfarë fletin? Çojnë çantën, çojnë çantën. Ça jemi ne? Hëm. Jo. E gjetën apo jo? Nuk gjetën pra gjë, duro tash. Po. Se neve gocave na zhveshën. No. Po, na morën. Grua ishte kjo? Grua ishte ajo. Po, grua ishte se burr. Po, grua. E po zhveshën lakurisha? Po, deri diku po, sepse po na kontrollonin edhe ndodhën dhe këto, po më ndodhi edhe diçka tjetër me një nga këta antarë, s'po a them emrin. Edhe ke parasysh cigaret e dredhura që kanë një siflet që bëhen vetëm me flet? Po, po. Jo ajo tjetra, ta thash, ne vetëm me prostituta merrni. Po. Dhe më vjen me këtë, edhe më thot, mi le të makina mbaj ti tha se edhe po than gjë, ti goci këto. Dhe nuk e di, do me thënë sa am zverdhur dhe merë di policim, ta po këto qanë, gjyshimi, thashe pi cigaren e dredhur. Nuk e di pse gjyshim të makina asaj tjetrës në Maldëzi, që ka vite, mira vjetë që ka vdekur, por këto i thashe dhe në pal, habit dhe kush e di është budalale, pësur e shumë nga budalaliku im që i thashe dhe hiku. Nuk më mori as gjithë mirë qënë. E rëndësishma është që edhe pas i futëm një 20 që të gjepi malazezve, kaluam, kushe disa do malkohem për këtë që do them, kaluam e bëm koncertin. E shpëtuat?